Shqyrtimi i rastit të gjyqtares Marinela Osmanit në kolegjin e posaçëm të apelimit rrisidhën në vëmendje pikpyetjet për standardet e ndjekura nga strukturat e Vetingut dhe ndërhyrjet politike në këtë rast favorizuese në procesin e rivlerësimit kalimtar të zyrtarëve të drejtësisë. Gjyqtari Osmani, e cila aktualisht është këshilltare ligjore në Këshillin e Lartë Gjyqësor, u konfirmua në detyrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit në shkurt të vitit 2021. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit dhe komisioneri publik nuk ishin dakord me këtë vendim dhe përcollën çështjen në shkallën e dytë të Vetingut, ku kërkohet shkarkimi i saj nga detyra. Për të kuptuar procesin e rivlerësimit të Marinela Osmanit duhet hedhur vështrimit të Vetingut Gentian Osmanit, bashkëshorti të saj ish prokurori shkarkuar nga detyra.